mpidhja qifsha Gjestit, me që që keni prek kaq shumë, rëp mpidhja qifsha dhe herë. Apo doni dhe dy herë dhe tre herë, si e doni? Na keni qa karin, si ku qa bëm, shave Gjestin, qin shava, shava në i perandora, po rëp mpidh Gjestit edhe pidhit rëp vetë Gjestit. Na qatë karin, u sha Gjesti. U sha Gjesti edhe sikur qa u bo, u shajt perandori, Gjesti i cop pidh ropshit, u bo twerk, vete bythën, u qote Gjesti, u qote Gjesti, vete bythën të kari njonit, u bo twerk. Edhe po ju rruni karit ju për Gjestin, ja qifsha rëp në ngoj Gjestit. Se tani kanë kalu shumë dit, nuk besoj se është më problem. Na kupton, okej, ditën e parë e dishim që ishte në fatkeqësie, po tani kanë kalu 10 dit. Ja qifsha rëp në pidh Gjestit. Gjesti ikën pudhet me meshkuj në buzë edhe dini ju të bo si patriota, pidh ropsha muti. Ju qifsha grat në pidh patriota. Ju s'keni sedër dhe familje, ju s'jeni patriotat e familjes juje, ju qifsha rëp në pidh. Keni lënë nënën e juje, babën e juje, familjen e juje, në rrugëve i keni qirë rëp, boni si patriot, ju dhim se Gjesti ju. E ju qifsha rëp, ju sedërlit. Kanë qaj Gjestin, u qifsha rëp ty, Gjesti dhe pidhit motrës Gjestit. Të qifsha rëp në pidh ty dhe Gjestit. U mërzitë ti se shava Gjestin, të qifsha rëp ty, Gjestit dhe pidhit të rëp dhe Gjestit. U mërzitë ti se shava Gjestin, pidh motra, se mërziti për fin tim. Ka shajt kozaku Gjestin, o ju qifsha motrat, qin shava, shava papën, o ju qifsha rëp në pidh, shava një motrë qim çun, që ka pull burra në buz, ja ka vënë njonit bythën të karit u bë twerk edhe qin shava, shava i pederas, si me sha granden, pse s'shoni për granden juve, pidh ropsha? Ha? Pse nuk qoni për granden ju, ju qifsha rëp në pidh, se kam shajt granden, ju qifsha grat. Pse s'qoni për granden? Kam shajt Gjestin, po kam shajt bythshim Kosove, si shka bythshim Shqipërie. E disa bythshima Shqipërie ke? Bythshimat e Shqipërisë nuk marojnë. Po ka dhe bythshima Kosove, që s'marojnë. E të na qiva grat në pidh, ke shajt Gjestin. Shava i pederas, si me shajt granden. Kujt po i hakari, ke shajt, i ka në o fatkeqësi. Okej, kisha pi, isha bë tape, shava pa dashje, se dia. Se ti më rëp shu jam aq djali drejt sa the me shava dhe e dia dhe s'ma te kari. Po nuk është kështu. Se dia, i pat në o fatkeqësie. Kaq. Edhe mu më vdi gjaja, ju qifsha rëp, më kanë sha gjajën e vdek. Bëj viktimën unë, i go gjestet shiva rëp mu më pjell. Plasi kari, shave Gjestin. E ku ti hangri kari se sham Gjestin, në plasi kari se e sham. Qa problemi ka? Qin shajta. Shajta i pederas djalë që shihet në byth. Kaq, nuk është ai përfaqësuesi i Kosovës. Ik një kara se kam nejtur të kërkova falje se thash i pat ndodhe fatkeqësia, po kush ja shi rëp ngoj Gjestit të llë. Gjestit ja shi rëp dhe menaxherit Gjestit. Edhe menaxherit, atij që është menaxher ta shi familjen pjell edhe ty. Rëp shirë. Makari, shave Gjestin. Plasi kari se shava Gjestin. E qa qin shava? O, është prek Kosova, u prek Kosova. Për qa u prek Kosova, se qin shajta, Adem Jashari na u çekan, a Kosovën. Shava i pidh rëp shi qiet në byth. Ai e ka flliq Kosovën. Ai ka ardhur u ka çu Gjesti, ka vën, na falë Zot se shia rëp, ka vën bythën te kari njonit. Tu lujt bythën te kari atit. Edhe mroni ju të Kosovës me Gjestin, mroni bythshirat ju, dhe më shani mu për granden, mroni bythshirat e Kosovës ju. Kush janë këta që mbrojnë bythshirat e Kosovës? Gjesti është bythshiri i Kosovës, vëlla. Siç është Grandja bythshiri i Shqipërisë, Gjesti është bythshiri i Kosovës. Po kush ja, po i që ja u shiva rëp me gjithë Gjeste, me pidhën e motrës juj qa keni. A kupton se s'po më hakari as për Gjestin, as për pidhin e motrës juj. Që më vini këtu, që më kritikoni mu, ke shaj Gjestin, më plasi kari se e shajta, më do kari. Ja shi rëp mu më pidh Gjestit. Me që doni me shajt edhe herë qështu. Me që na boni si gangsterra ju. Ke shaj Gjestin, ja shi familjen mu më pidh Gjestit. Ku e ka? Ai motrës qime, ai pederast, djalë. Na çat karin. Kosova, Kosova, po kujt po i ha karin nga Xhestja, nga Kosova, nga Shqipëria, nga Tirana, nga pidhi motrës vet nga mund t'jetë. Kujt i ha karin nga Xhesti. Unë s'kam sha Kosovën, o kara. Ça do thotë kjo se më sha mu një i Kosovës kam sha Xhesti është pederast djalë. Ka, ka, ka bo, ja ka vënë bythën te kari njonit. Xhesti e ka flliq Kosovën. O pisa. Kosova ka burra, ka dëshmor me njerëz që ja rëp. Shave Xhestin, shava i pederast, është si grandja. Shajni grandën ju të Kosovës, që janë i rëp në pidh me ju jam. Xhesti ka puth në burr i buz. Kam puth në burr i buz, unë ngatrova qerë. Ka puth i burr në buz. Ka puth i burr në buz. Xhesti e ka flliq Kosovën. O babloka. O patriotat e Kosovës, e ka flliq Xhesti Kosovën. Xhesti i ka puth burr në buz. Mm, ja ka vonë bythën te kari njonit, tu bë twerk. Dhe ju mbroni Xhestin. Ju shifsha ropt edhe juve. Si mund ta mbrosh një bythshim? Xhesti është puth në burrë me buza, ka tu puth burrin në buzë, tu vënë bythën te kari njoni, tu e lujt bythën te kari, o po po, Xhesti luje bythën te kari këtij luje, dhe ju mroni Xhestin, a ju qifsha rëp mu më pjell, a ju qifsha rëp mu më pjell. Po më ha kari mu për Xhestin, po ja qi rëp mu më pjell Xhestit dhe kush e ka bërë Xhestin. Thuj që atë ditë i kishe në dhe fatkeqësia se dishim, thuj pa kaq. Po ikë se po ja qi rëp se se përmen mo. Po thjesht ja u shava dhe jerë që ta dini që ja qi rëp mu më pjell. Mos më bëni patriota mu. Kot, patriota bëni për Adem Jasharin, bëni për UÇK-n, bëni për për her, heronjtë e Kosovës, për këta bëni patriota ju, mos më bëni mu patriota për pederasta, për granden, bëhem, çohen shqiptarët të bëjnë për granden. O po po, o po po, kanë shajt granden, o mami, o mami, kanë shajt granden, o ju qifsha motrat juve që thonin kanë shajt granden. Xhesti është si grandja i Greqisë, kanë shajt granden, o çuna, o po po, ça kanë bo. A ju qifsha motrat. Grande është shajt, i pederast, i bythshim, edhe Xhesti është si grande. Xhesti e ka flliq Kosovën. Xhesti e ka flliq, ka shku, ka vënë bythën te kari njoni, tu bë twerk. Ka puth burrin buz. Ju mbroni këtë pederast, po ju qifsha ropt edhe juve mu më pjell. Se dhe ju pederasta që e keni. Motrë shima muti, tu mrojt pederasta dhe më boni si karderra. Ju qifsha rëp, ju qifsha motrën. No erdi Semi Dubai, kur vjen ti rëp qojmë kom. Ju qifsha motrën, ju që mbroni Xhestat e pidhat e motrës me Xhest, ka shaj Xhestin, thojnë o Sem, për ty qojmë kom kur vjen tjerë. O Sem, ke shaj Xhestin, thojnë Xhesti, o Semi Dubai, e ka vënë bythën, Te kari njonit dhe e lute bythën qështu se më bëjnë meme o Semi Dubai më bëjnë meme vari karin ka vën bythën o Sem e ka lujt bythën te kari njonit o Semi Dubai a kupton ça bëhet o Semi Dubai Xhesti e ve bythën te kari njonit edhe lun ka puth burra në buzë dalin këta të Kosovës mbrojnë këtë pederastin ai shihet në bythë ti mbro pederast po ju qiva rob ju që mbroni pederastat Ju qifsha robt edhe juve edhe pederastave. Motërqima, unë i fus pederastave, po i fus me qesh robt. Xhesti ka vënë bythën dhe lutet te kari njonit. Xhesti ka puth një mashkull në buzë. Xhesti është një rob qim me dokumenta. A kupton, është një pjellë motra që unë ja qi rob Xhestit mu më pjellë, se tani ka kalu, ça i ka ndodhë, se s'po ma kari ça i ka ndodhë, se dhe mu më ka ndodhë para 10 ditëve më ka vdek dikush, dhe ma kanë sha. Edhe nuk ka mbrojt kush, se është kozaku, vari karin. Xhesti është pjellë motra, është pederast, djalë, dhe unë ja qi rob Xhestit, sepse është pederast. Nuk ma kari, është nga Kosova, është nga Tepelena, është nga pidhi motrës vet, nga është, nuk e di, ja qifsha motrën pjellë Xhestit. Kaq kisha. Me që jeni prek ju për Xhestin, ja bja fus dhe i shame me rob, që të mësoheni mirë. Ke shaj Xhestin, ja qi rob mu më pjellë Xhestit. Se e shava, e shava se më keni sha dhe ju. Motrë shima, ke shaj Xhestin, ju kam sha papën e Romës, ju qifsha rob më pjellë. Kam shaj ti pederast, si grandja. Asi lloj, Asnjë lloj dallimi nuk ka Gjesti me Grandin. Asnjë lloj dallimi nuk ka Gjesti me Grandin. Gjesti është njësoj si Grandja. Gjesti ka ardhur te Big Brother i Shqipërisë, ja ka vënë bythën njoni te kari. Ka bë twerk. Te kari njoni, twerk. Twerk, baby, twerk, twerk. A kupton? Edhe ka pu dhe i burrë në buzë. Edhe ju vini këtu më bëni si vari karsa të më bë si pidha same. O, bo, bo, ke shajt atë. I kërë ju qifsha rëpt edhe juve bashkë me aty. Ju qifsha rëpt juve edhe ati. Ja, si menoni? A del nesër jashtë, ta shi motrën pidh dal tani. Hajde në allias. Hajde të qifsha motrën, unë kam më të fortin e Shqipërisë e kam shok, e ta shi motrën pidh ai. Hajde në allias më testo. Hajde në allias më testo, po s'ta shiva motrën pidh, po nuk të shujta me fis. Besoj, po du të vish që të kesh dhe pak lek. Të kesh një biznes. Që ta marrin. Nuk ta marr unë, po ta marrin disa tjerë. Hajde. Se at... Ujku pret gjaun, qifsha motrën, gja. Ka ra gjau, ka ra lepri, në qark. Hajde të qifsha motrën, ta fus njonin, unë ta marri gjithë biznesin. Thot ai, po, ke shku te ky, po. S'di ça them, se të sqaron vetë ai varrikarin, se s'mund të flas dot. Gjesti, shave Gjestin, bone Gjestin, ja qifsha rëp mungoj Gjestit. Motër shima muti, se pederas shaje, se emroni veç se ka audiencë qështu me kap një gift, me kap një, një gjë kështu se ju njoh qa pidha motra jeni, se s'jeni një burrat mirë ju. Motër shima. Ju që ku ka burrët me herët të shajti xhepe, i kërë ju rëp qimat merreni me këtë punë, se çuna ta ma si akari as për Gjestin, as për asnjë, shojnë hallet e veta. Shau Gjestin, o bëbë, që të më thoje, më falë o bëbërë, që të më thoje, që të më thoje, më thujrë, ta pi dhe këtë verën me ex o bëbë dhe rëf shumë ke situata, pasha kokën e familjes. Juve fansat e Gjestit dilni jashtë se do t'ju shijë rëp krejtve. Kush është fans i Gjestit? Respekte, s'po them gjë, po kush është fan i Gjest, fansi i Gjestit? Edhe vjen komenton këtu te mu. Edhe më ofendon mu, ju qifsha motrën të gjithëve pa fund. Do të marrim peng. A qjara, sa qesh me jurë. A pidha rëpsha, a ju qifsha rëpt juve dhe Gjestit. O bë bë, që do më thojë? Që do më thojë, se do më marrë karin qëta. E shaj Gjesti, që ja rëpë, si ku që kam sha. Unë jam të sha për dit nga 3-4 fiset ndryshme, më të thënë që sha Gjesti. Një qifsha rëp mungoj Gjesti. Kërkova falje, po nuk morët vesh me falje. Më provokoni prap. Thash më falje, ju prap si pilla same. Po rëp më pillja qifsha, pra. O kara. Çuna tamam më respektojnë mua dhe nuk respektojnë Gjestin, o kara, se Gjesti e ka fliq Kosovën. Gjesti ka ullë kryqin në kokë, në tokë. Gjesti ka shku ka vënë bythën te kari njonit, ka bë twerk. Gjesti ka puth burr, burr në buzë. Nuk mund, nuk është Gjesti që përfaqëson Kosovën. Gjesti ka shku tu ja fut llapën njonit, Allah, qia rëp, s'keni turp më kara, me mrojq, që të dhej bythqimi, rëp. Rëp ta s'keni turp, kaq varikar sa jeni. Me qenë unë fan si një bythqiri, me mbrojtur një pederast. Si mund ta mbroni një pederast? A ju qifsha motrat? A jeni mirë ju qifsha rëp? Iku gëllaja parkuar dhe pallati. 500 euro, thot njoni, po, kar, po, 500 euro, duhet se sa leke pas ti. 500 euro i ke këtu i qifsha euro. Ku je? 100, fale, 100, 120, 120, 140, 500 euro i ke shtu. Po ja, kari për lekë, Nuk kam presh mbi 2 milion euro. Ti qira të lekëve, ma kari, veç të kam shnet. Qatë karin, shau Gjestin Kozaku, bët legjend. Ka sha Gjestin Kozaku, e morët veshër. E morët veshër. E morët veshër, kam sha... Kam sha... Tjera më ti edhe shoku që bëhet. Po ja çoj live-in Getinjën, sër. Futu o Getinjën, futu jërë se kam i mua beter. Po ja çoj live-in Getinjës. S'po e prano Getinjo, thirrni pak atë Getinjën se kam i mua bet me të, serioz. Pse prano Getinjo, apo... Kena sha Gjestin, o Getinjo, atë dhimë të Gjesti, rë këta. Thirrni pak atë Getinjën të vi këtu, shkoni pak te Getinjën të kërko Kozaku. Hajde ashtu Get. Kam i mua bet me ty. Që du më ta thënë. O çuna, shkoni pak gjithë te Getinjën, se s'ma pranoj live-in, të kërko Kozaku, thuj. Hajde i minuti, rë. E di unë që të dhimë se Gjesti, thuj, po ja shi rëp ngoj Gjestit, thuj. Shkoni te Getinjën, shkoni hajde rë Getinjën, kështu, thuj. Se ke dalë në account, thuj, Getinjës. Me kanë nxjerrë në account Getinjën, në bërë. O Getinjo, të kanë nxjerrë në account pasha kokën e familjes. Hajde herë shtu, se du me të thani mua betë. Ta pi dhe këtë Getinjo dhe të flasim. Shkoni pak te Getinjo të gjithë, të kërko Kozakur. E kam e thënë një dy llafe për... E ka bo i gabim të kush Getinjo. O Getinjo, hajde herë se ke bo i, i gabim o bisht, ka nxjerrë në account pasha kokën e familjes. Hajde Getinjo, shif rregulloni i muhabet, kërkoni i falje herë. O Getinjo, të ka nxjerrë ta... Të ka nxjerrë njonin kërkim o Getinjo, pasha kokën e familjes. Ka nënë cop. I thash se si bënë dhe... Ma thirrni pak këtë Getinjën, o Nuk vjen ai Getinjo, se prano live-in, o ti Getinjo, po pse s'ma prano live-in, o shok, se kam pinja ca gota, a di si më duken robt të Getinjo, si miza, a di është tuar, a di është tu se ke bo, i gabime ca çuna, a di është se du me thëni mua besh shtu live. Shkoni krejt. Ja çova, ja çova invite-in, o. Ja çova, ma s'ma pranon, më dha. Të s'ma pranon, mër Getinjo, që të kam bërë? S'ma pranon, mër. Po që është e rrerë, pse ja nisa se pranor? Thot katër, s'ma prano. S'ma ja nisa dy herë, s'ma pranoj. Ruje Kozak, i si u qiva motrat në bidh, ju vrava krejtve. Kara, qa më urujt, nga kujt me urujt, kush për ja kari, let, ishallah më vrasin, më bëjnë nerë. Ishallah më vret në njoni, më kish bërë nerë për kokë familjes.